Që gop diçka. Na shqiptarët burra, burrat jena shumë njerëzit but. Njerëzit but jena. Si the? Bënë pak më e mirë. Bënë pak më e Sjellja sajna ke nivelin më të poshtin që ekziston. Bad. S'ki ma poshtë. Bad. Me prish një neje, 10 herë, edhe i thamë se e fshina, kena me fshin, atëherë u kryj. Së ne qunë dikën të pa kulturë, kurse Në mund tha fuck yourself. Dësh me pas, Vjen Kosovë, thot fuck yourself. dësh me pas logjik, kronologjike, mi kuptu pse. Mos vetiq. Pse ajo, Që e vetë kur dhomën e vetë nuk e fshin, kur Po flukët e veta në buk i len, për kulturë mos e Janë të shiku 100.000 femna, e që që sjell? Nuk është pyetje ofendimi, është realitet. O, a e shë, ki sy? A ki sy? Nuk ka nevojë ti të degradosh në këtë lloj Nuk është pyetje degradimi, mu më degradoj, kurse vete nuk e sheh. Një femër. Veç pak, nuk ka degradim kurse një femër. Ja, o Lea, ja, është këtë që të zanë. Ne do fol, ja, mos i përzi zanët. Një femër që nuk e këshyr vetën, nuk di me bon, nuk ta si na na na, edhe shkon e thu, i thu dikujt pa kulturë, është bad. E qëtë vetëm poshtë. E morëm vesh. E morëm vesh. Faleminderit. Nëse e ke morë vesh, kuptohet është. E analizue edhe jepëm replik tjetër se kush i të dhomë. Ati po. Replikat e tua janë tepër bad. Ati po. Kur të vinë turista në Shqipëri, Po. integrohen në Shqipëri. Replikat e ki shumë dobta. Do të komunikojmë, po patjetër. Integrimi i kësaj s'po pëlqen, s'po munohet. Po një farë mendimi i po më zor. kuptoj Bruçi, Po, do më zor. Mos harroni që jemi në Big Po këto mire ka se Edhe njeriu përdor forma të ndryshme për lojë. Shqip po fol ma pasër se të tjerë, që ato fjalë që i foli, i fol shumë pasër, sa. Për mendimin tem, kjo po mundohet mu integru shumë. Që kjo të do për ti pastë, 99% që jashtë qatë e kuptu shka të folë. Okej. 99% betona, qatë e kuptu se shka të Kjo është Pa le, që një muj në Kosovë, bro, bro, ti jeton edhe vetë në gurbet, kur jeton në Gjermani? Nuk është një S'ka çfarë po fol si sranë, Nuk është Jo, skicore, e vërtet, Shqipëria kjo është mundohet e me fol Se srani s'munohet në formë ty shqip sot deri që vjen. Vërtet, po sa kohë tu kanë ndu ty me mësu gjuhën Këtë rregull, po duhet me akceptu se shtashin në Kosovë. Rregullat janë në Kosovë. Kjo po mundohet shumë mirë me Publika fol e shqip. Kosovës, na të punu që një javë, dy javë, se jam këtu me fol anglisht me ta. A ki drejtë me fol anglisht? A ki drejtë me fol anglisht? S'ki fshi. S'ki drejt me fol anglisht. Po bro, na Faleminderit. na jena vetë gurbetçarë dhe dina që është Faleminderit. mos me kon pjesë e një komuniteti. Ajo Që s'bëm ja dhon kësaj ndjenjen jemi që në një është e format huja. që nuk ki drejtë me S'është fair. fol, o, shqiptar. Na jena vetë gurbetçarë, vetë jetojna jashtë e dina që është mund të Jashtë diskriminu të prej tjetër tjerëve. sen. Kështu s'm duket e arsyeshme as fair. Na e kena Na kësaj më dhon ndjenjën që kjo është e huja. Na kena akceptu bili shumë ma shumë. S'është akceptim i thon shkon në Rumuni. Se si e këtuet. Ajo tjetër sen. Po, tash ka po të kjo. Me pasini shqiptar Big Brother Kosova. Shqiptar Big Brother Big Kosova. Brother, Rumanini shqiptar. Mos me fol shqip. Mos me fol po. Qysh ishin sjell ata sipas mendimit? Nuk e di ç'ishin sjell, ama nëse ishin Po sjell, si ç'ishin njerëz, si sjell, jo i shkon popull, unë keq. si popull. Ti je vet. Unë një. Po tash nëse ata janë të këqizë me thonë ti më bëj keq. Jo, po kur Kesh kërkur sot i po që të mik pritje, që të mik pritje, se e ka kjo shtu, kur na në Rumani se kemi pas. O bru, Harroje. ti a di pse? Po thu keq, Harroje. kur nuk ka keq. Pse pe menon që është keq? Ai. Kuptoje? Se i ka thonë njëri ktheu në Rumani. O, kjo tjetër sen, atë fol për tjetër sen, qëtu te kultura ka bo. Pse menon që unë jam të qitë keq, ose na jena të Bro, qitë keq? u kry tema e kulturës. Faleminderit. Nëse u kry, kuptohet. Bëhet fjalë për një person që tha s'po Jo, mundohet mu integru, ti ko, po unë e shoh me një sy tjetër, unë e shoh që po mundohet natë e ditë me fol shqip. Edhe ai diku ka drejt. Sa është unë nuk e shoh integrimin në atë aspekt. Problemi Unë jam këtu rikthyer me është 17 vjet në Gjermani e di që është mësu një gjuhë prej fillimit, edhe di që është me të diskriminu. Edhe për që ata e respektoj për mundin që e bën. Që se mu më thirr Big Brother Romania. Po. Unë duhet mu mat, a muj, A muj me një, me s'muj? deportu me gjuhën teme se e di rumanisht ajo. Edhe isha kujtu dy tre Kjo po herë të përton shumë mirë, dhe që tash Jo, shumë isha mirë të kujtu, shku. isha kujtu. Po, normal. Isha kujtu. Tu të se me ditë për vete. Me rastin e sajna, me di gjuhën që kërë të folë kjo shqip, s'kisha shku në Rumani. Po kjo u hita Për është. vetë, ka i bravo, guximi. Po pa tani na nuk kena nevojë me fol me ta anglisht. Keti kena thonë Jo, anglisht keni nevojë me fol. Po, Po fol Ja, shqip. me shkruar Se edhe se ki edhe detyrune. kontratë shkruar, në kontratë. Drejt, Detyrune ja nuk e kena ki. vlerësu që të, që e ka guximin. A mos mush me thonë, Kush s'po nuk tenton ja mu fol? integru, se ajo Po, bashkë po mundohet mu integru. Ama mos bën shkurtesa, brut, se shkurtesat bin me një Po keq është në kuptim. integrim, fuck you, burr. Çfarë integrimi është të thënë fuck you? Fuck you, e thonë gjithë, të knut këtë olurje me limona, kush e ka njati ma pyp, edhe Po ajo ja, është e shane. ja, është kong. Shqip. Ajo thamë, Prap se prap. Te na ka, na ka të ndaro buro, nuk të kupton fjalët e tua, nigë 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 pak edhe tu edhe Ka ato, titra poshtë. edhe ato që kishin u brapa puck. Nuk ka, nuk kemi na shqiptar. Na, ja, Nuk shqiptar. kemi na ala Amerikë o Po zotni. kjo s'po thotë që është shqiptare. Na ala e pasul. Nuk është shqiptare. O ti zotni. Rumune është Kuptojnë kjo. gjithë sa njerëz me kjo shqiptar, s'mundohet nuk me janë shqiptar intelektual shqiptare. këtë Kosova. Le ti që po që Kjo s'u prezantu kurrë si shqiptar, o man. Tu të të me fol shumë kadale me të kuptu gjyshi jam. Po do me thonë jemi tradicional. Duhet jeta tradicionale, po duhet me respektu edhe pakicat. Këtë e me Po, thonë. në rregull, Sikush nuk akceptu kapica. Se ti je një grup djali jam është një grup. Kallzova pse kush nuk e respektoi këtë. Përveç do, Kush? Valla që shka më tha? Shumë ku dështar. E keni a, respektu maksimum ja dorë të tënde. Brut, Bravo, të respektoj. Si njeri, ma, pika e parë si njeri. Hiç si romune, as si shqiptare, po si njeri. Në rast Kjo kur s'ka thonë që është shqiptare, që i ka vjerat e Shqipërisë. Shumë gabume. Reflektosh am dësh me thonë. Shumë i ki të shkurtesa që s'do me thonë kurrë. Si janë shkurtesa, ma. Shiko, ka diçka, në rast se ajo bën gabime këtu, vetë publiku e sheh, vetë publiku e penalizon, s'ka pse ne të merrem atë pjesë. Ju keni të drejtën tuaj të reagoni në rast se ju ofendon. Ama Po, Ajo na ofendoi pesë herë. A vjen rumanisht, Pesë herë na është muhabet ofendoi. tjetër. E prishim Është e drejta muhabetin. e saj edhe publiku Na e kemi sheh fol atë për, gjë. për pjesën e Nuk jam integrimit. dakord me ty. Qëto jam të thonë që shkurtesat janë të këqija. Energjia e keqe, bravo. A e puni energji të Por keqe? ofendimin e kam ta. Faleminderit. Faleminderit. Pa pri, pa pri. Hera fort që jam dakord. Aq në bisedë. Qa ashtu? Hera fort që jam dakord. Unë atë pjesë nuk e kum po, veç e di pa pjesën që po thonë, s'po mundohet mu integru. Këtu, duke bërë dramën e Shkurtesat punëve të pa- shtëpisë. ku farë Kurse logjike. 15 minuta Tu para. bo bëri një herë, probleme 10 bisedu minuta se para, dhe thojnë erdhi prapë viktimizim. Për këtë, për këta të dyja Po jam mu të që dakord. s'kam kulturë. Se sa i përket pjesës Me pas thonë kulturës, më e them që ne s'ki e kulturë. kuptojmë, e Qa po pranojmë, kishim? e respektojmë. Ti Qa? kryesor që në krejt bisedat, Kurse unë që të jap kulturë. Unë e pranoj, unë e pranoj. Ama Po është problemi që atë bon lojën e njëjtë si tonën. Tu ishim 10 veta duke qesh, duke bisedu. Dhe u kthy pastaj komplet Edhe na na kohë 100 herë të qeshim bisedu, ti jo na ka ndërprer me problemet tua. Alba ti në gjendje gjithë soat me kthy rreth vetes. Sot i erdhi Jasmine Zroni 10 sekonda më vonë fillove që sa është kjo, po i dashuri mu s'ma ka sjell. Ti çdo situatë e kthen rreth vetes. Çdo situatë e kthen rreth vetes. Edhe atë natë që ke parti e Dolçes, ti hinë në vend na, na provokojsh, do të thotë çdo situatë e ki Po aftësi çfarë kemi, mi kthy unë kam senat rreth drejtën vetes. time të shpreh me njerëzit Po pse po ankohesh kur dikush e bën gjanën e njëjtë që e bën ti? Po nuk ja ndërpreva unë Jasminit tani. Në momentin Ja që erdhi ndërpreve, pa. parashuta në Jasminit, unë S'jo nuk shkova s'jo të parashuti Jasminit, po nuk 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 po dok e Ma drejt. dëgjo, 10 sekonda masi se rasti, zbriti droni, jo gabim ti me je. fillu me fol për vete. Ke momenti i bukur i Unë e shpreh Jasminit. me këtë dua si dua, ama unë Okej. nuk ja ndërpreva Jasminit. Po je vetjake. Në rast se doja shprehja vetjake. Jasminit, Je në vetjake. situatën e Jasminit ka nisur Jasminit, fula me Jasminin. atë As Jasminit nuk i do pëlqej. ishte ndërprerje As Jasmi- situatës. as Jasminit nuk i Pa pëlqej. kulturë. Do të me ditë me alon hapësirën njerit që e meriton. A e I don't ndërpreva unë tolerate this. Jasminin? Hit. Një lloj A e mënyre po. ndërpreva unë situatën e Jasminit? Jo. Një lloj mënyre po. Një lloj mënyre po. Unë isha në një ambient tjetër me njerëz të tjerë. Jo, që Dolces. Po e bisedoni. Dolce e përqafoj, ishte të fol me to dhe I'm not frustrated, bro. I'm not frustrated. Like, Gabim, why you mix yourself in this conversata? Was not për ti. Gabim, you know. E din. Unë nuk e ndërpreva Jasminin. A e ndërpreva Jasminin? Opinata im, opinata A e jot. ndërpreva momentin e Gabim. Jasminit? Kastravec ju. Language, please. Jasmini e shijoj momentin. Kastravec, qa është Kastravec? Qen, kastravec, pa kulturë. Akoma Jasmini duke Kastravec, nuk reprezent Kastraveci. Me tomate. Manipulimi. Sepse ka Ja, manipulimi. neve Veç që po ta ishim marr si shembull, autorët që e Out, situatës. out, out, out. Më dëgjo pak. Gjë situatë. Pa kulturë, it's not good. Ne Mos që ishim fol. autorët e Qetëso. situatës, Qetëso ti. ajo e ndërpreu Please, qetëso ti. Qetëso ti. Tani, e qetëso para. Unë nuk do muhabeti me ti, fol me ti. Hec, hec. Ja, edhe që aty ta thash ball, bia. And yeah, ti di qa, yeah, nuk jam Ti mirë zi. salata për dika tjetër, what the fuck? Krejve ku po. Tani, All people. te autori i situatës Krejve ku po parashuta. bo. Krejve ku po bo. Jasmini, Nuk jam unë kuzhinieri. ndërpreva, Ai ke veç ti shembull. ndërpreva. Veç ti shembull kjo, shembull i freskët, shembulli më i fundit që e përjetoj. Ndërpreva pa. Ketë me kategorizim, qysh e lypin. Ju bëj edhe të nënçmojnë. S'dua as me përmend se marrë, po mirë. Marrë. Ku ke ke thonë hajde një jashtë, hajde një jashtë, hajde një jashtë. Mirë, ma është e drejta ime të bëj dijem plasa Po, është e drejta jote që çdo situatë me kthy rreth vetes. Çdo situatë me kthy rreth vetes, nuk bëhet ti rol kryesor. I ke atë gabim E tani të pengon kur bia e bën sa e njëjtë. Pa ju e ndërpreu fenomenin. Une, me atë që bëra këtu, nuk e ndërpreva fenomenin e Alba. ditëlindjes. Kur ka ardhë me... Mi kthy çdo situatë rreth vetes është specialiteti yt. Me nxe... Une Ti po të jam pengon që bia e bën sa e njëjtë. Tu folë Jo, për bia ndërpreu fenomenin. Une me hyrjen këtu nuk ndërpreva. ndërpreva fenomenin. Jo, se ndërpre... S'ke... Po atë pra po them. Kjo ishe një bisedë 5 veta, ajo ke parti e madhe, s'ke pas aftësi me ndërpre. Po dua Se unë e nasha dhe kështë bëj, ndërpre. po dua, po unë s'jam njëri tjetër. Puna është apo E e unë mendoj ndërprej që je. fenomenin, apo thjesht po bën gjëra të tjera jashtë fenomenit. Jashtë fenomenit kam të drejtën tim të bëj çfarë të dua. A brenda fenomenit, a e ndërpres, a s'e ndërpres, ai është muhabet që bisedohet. Kur që s'kuptova Jashtë e, fenomenit sa bëj çfarë s'kuptova. dua. Okej. Ja, a pse nuk kush e vot atje jo mos. Hajde, s'ka mo, sot, na. Unë jam vllai, a ke thonë jam vllai aty madhi? Mu ki me mbu. E nëse dikush ka diçka me folje, le të qopim Tur, mos më falni për këtë. Lutem. Edhe sheh sa sa hati.